Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Përshkallëzohet situata e pandemisë COVID-19 në Gjirokastër, shifrat e dy ditëve të fundit flasin për mbi 100 të infektuar, ndërsa numri testeve që kryen çdo ditë pranë shërbimit epidemiologjik e kalon shifrën 150. E ndërsa situata paraqitet e tillë, vjet re se masat mbrojtëse nuk zbatohen me rigorozitet nga qytetarët Gjirokastrit. Për gjatë kësaj periudhe, në rrugën e cila lidh dy bashkia të Finiqit dhe Konispolit, po vijojnë punimet të cilat janë drejt përfundimit. Ky investim i qeverisë shqiptare nëpërmjet autoritetit rrugor shqiptar do të lidh këtë zonë me rrugën e re Kardhiq-Delvin, duke krijuar lehtësi për gjithë banorët. Unioni Turistik Shqiptar në bashkëpunim me Shoqatën e Industrisë së Turizmit të Jugut kanë organizuar aktivitetin e përvitshëm për herë të parë këtë herë në Sarandë. Një mbrëmje festive ku në fokus ishin faktorët turistik në nivel kombëtar, të ftuar nga politika dhe artistë që i dhanë këtij eventi nota festive. Për vitin 2021, në bashkinë e Konispolit u mbyll vetëm një biznes, ndërsa u hapën 5 të reja, kryesisht këto bar kafe dhe fast food. Në këtë bashki, për vitin që lan pas, është bërë mbledhja e të gjitha taksave nga administratorët e bizneseve, por edhe fermerët që kanë në përdorim tokat buqësore. Ju njohim tani më gjerësisht. Përshkallëzohet situata e pandemisë COVID-19 në Gjirokastër. Shifrat e dy ditëve të fundit flasin për mbi 100 të infektuar, ndërsa numri testeve që kryen çdo ditë pranë shërbimit epidemiologjik e kalon shifrën 150. Rreth 200 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në Gjirokastër vetëm në javën e parë të janarit. Ndryshe nga e njëjta periudhe vitit të kaluar, kur ato numëroheshin me gishat e dorës, sot numri i infektuarve është shumë fishuar disa herë, duke e çuar në mbi 50 shifrën ditore. Pra shërbimit epidemiologjik paraqiten për të testuar mbi 150 persona, bën të ditur shefi i këtij shërbimi Arenc Brahimi. Situata epidemiologjike në rrethin e Gjirokastrit në këtë javën e parë të muajit janar të vitit 2021 ka pasur një rritje të numrit të rasteve personave COVID pozitiv. Në qoftë se në javën e fundit të dhjetorit ky numër kemi patur dhe një ditë në cilën nuk kishim asnjë rast, gjatë kësaj jave mos themi që është dhjetëfishuar ky numër. Vetëm këto 3-4 ditë të fundit, në një pas datës pas mbarimit të vitit të ri, pranë shërbimit epidemiologjik në një vëkëshën Gjirokastër, po thua që gjdo dit ka më shumë që 150-200 personat të cilët vinë e testojnë. Nga këta, më shumë se 50% e tyre këmë rezultuar pozitiv. Në qovë se diskutoni me gishtat e dorës, që ishim 5-6-2 veta, këto dit kemi një numër më shumë se 50 në dit. Vetëm ditën e djeshme kanë qenë 57 personat pozitiv. Ndërkohë, mund të themi që gati 50% e personat të cilët testojnë, do me thënë në çdo 2 persona, një person është COVID pozitiv. Dhe mund të themi që si pas të dhënave që kemi, pjesa me madhe të janë personat të cilët janë pavaksinuar, që ne si shërbim në përmjet televizionit dhe medjave lokale, i kemi shuar me forcë gjatë kësa periudit 2 vjeçare që e vjetë me mënyrë për t'i bërë frejë këti virusi është vetëm vaksinimi dhe vetëm vaksinimi, pavarësisht ka akoma nga ta personat cilët janë skeptik, cilët nuk pranojnë për kryen e vaksinit. Nga të gjitha personat cilët dalin COVID pozitiv, ka dhe nga ta cilët janë të vaksinuar. Dhe në qëpëse të gjithë një paralele ndërmjet atyre personat cilët janë të vaksinuar dhe ata që janë të pavaksinuar, vini i re që ata që personat cilët janë të vaksinuar, po thuaj se simptomat i kanë shumë të leta, gjë që nuk kërkon as marrjen e medikamente, qoftë edhe antipiretik ose analgjezik. Pra, mund të themi që vaksina ju mbron, ndërkohë, po ta themi dhe si Gjirokastrit, ju kursen edhe portofoli. Sepse të gjitha ta personat të cilët janë të pa vaksinuar, janë detyruar të marrin dhe mjekimin shtesë. Në disa raste dhe mjekimin të gabuara, duke futur në organizme të tyre dhe antibiotik të cilët nuk ka nevoj përse dhe të marrin. Si është një situatë në ditën në vazhdim? Me këtë fluks, si që kemi njësur në këto javën e partë janarit, në që sot do vazhdojmë me këtë ritëm, unë them që deri në datën 10, në fjallë do me thëmë për 2-3 ditë, mos të deri në datën 15, ky numëri personave COVID pozitiv në rrethin e Gjirokastrit do i kaloj më shumë se 100. Dhe mund të heqim paralele me nëntorin e para 2 vjetësh,
që Gjirokastra ishte rreth i parë në Shqipëri persona COVID pozitiv brenda një dite. Prandaj u bëm thirrje që të gjithë të vinë të vaksinohen. Ndërsa për 2022-shin nuk është shënuar asnjë humbje jete, nuk mungojnë raste që janë transportuar drejt Tiranës për trajtim më të specializuar, apo dhe ata që marrin oksigjenoterapi pranë spitalit të Gjirokastrës apo në banesat e tyre. E ndërsa situata paraqitet e tillë, vjet re se masat mbrojtëse nuk zbatohen me rigorozitet nga qytetarët e Gjirokastrit. Ndjekim materialin e përgatitur. Pavarësisht rritjes së kurbës së infektimeve që ka sjell viti i ri, qytetarët Gjirokastrit po sillen neglizhent ndaj masave mbrojtëse. Mbajtja e distancës dhe përdorimi i maskave në ambientet e brendshme janë dy nga masat e përcaktuara qartë në protokollin e sigurisë, të cilat duket se nuk po zbatohen nga komuniteti. Bie në sy dukshëm se ka nga ata persona që hyjnë në supermarkete apo ambientet e tjera të njësive të shërbimit pa maska, ndërkohë që dhe distancën nuk e respektojnë edhe pse janë të pambrojtur. Për mikrofonin ton, undalën e ushprehën ata që janë korrekt e të ndërgjegjësuar mbi rrezikun e infektimit nga COVID-19, duke ngritur si shqetësim mos respektimin e masave. Dilni nga supermarketi, pa. Si ishte situata brenda? Përdorin apo jo maska? Jo të gjithë me maska, jo të gjithë dhe jo të gjithë mbajnë distancën. Jo të gjithë dhe kish problem. Çdo njeri duhet të ndërgjegjësohet vetë të mbajë maskën, se mbron veten, mbron edhe tjetrin. Këtu shikojmë pa maska. Kudo në çdo vend është me maska, je detyruar të mbash maskën. Në qoftë se nuk mban maskën, s'të lë njëri të futesh në supermarket ose në një dyqan tjetër. E përdor se edhe jashtë e përdor se jam me sëmundje me pikë gjaku. Po. Edhe e përdor kudo që vete. Nuk e heq. Duhet njerëzit në fakt të jenë të ndërgjegjshëm dhe përgjegjshëm. Unë si person e kam të nevojshme që duhet ta mbaj. Për të tjerët nuk flas dot. Jeni përdorues si rregullt i maskës? Në rregullisht. Të shikoj me dy maska? Dyshe. Përdorni rregullisht në ambientet e brendshme? Apo e përdor. E përdor. Mm-hmm. Se kanë frikë, sëmundjet janë sheshit, sëmundje më të këqija po vin, më të forta, edhe jam e detyruar. Mm-hmm. Përdoret në supermarkete nga të gjithë njerëzit, në këto dyqanet? Jo, nga të gjithë. Mm-hmm. Dje vajta në pazar, hipa në urbanin e pazarit, vetëm unë isha me maskë. Keni një thirrje për këta njerëz? Që duhet të vënë maskën, pa tjetër. Mm-hmm. Nuk e kuptoj. Dhe bile më thanë, po ti je sëmur, jo nuk jam e sëmur, i thash po, e vënë maskën. Përgjatë kësaj periudhe në rrugën e cila lidh dy bashkiat të Finiqit dhe Konispolit po vijojnë punime të cilat janë drejt përfundimit. Ky investim i qeverisë shqiptare nëpërmjet autoritetit rrugor shqiptar do të lidh këtë zonë me rrugën e re Kardhiq-Delvin, duke krijuar lehtësi për gjithë banorët. Në rrugën që lidh dy bashkiat të Finiqit dhe Konispolit janë duke përfunduar punimet. Aktualisht në rrugën Kraneqa-Vbot, po punohet për asfaltimin e rrugës në një gjatësi prej 25 kilometrash. Gjatë këtyre ditve po punohet me intensitet të lartë për të përfunduar të gjitha punimet në segmentin rrugor, ura e Kranes-Qavbot, ura e Kranes-Ura e Gajdarit dhe përmirësimi segmentit rrugor, Shijan-Ura e Gajdarit. Ky investim i qeverisë shqiptare në përmjet autoritetit rrugor shqiptar do të krijojë lehtësi për dy bashkitë atë të Finiqit dhe Konispolit, ndërsa përfundimi i punimeve në të do të mundësoj edhe lidhje në aksit rrugor Kraneqa-Vbot me rrugën e re Kardhiq-Delvin, duke krijuar një lehtësi të madhe për banorët e të dyja bashkive. Si pas inxhinierve të punimeve, aktualisht po punohet në një gjatësi për 25 kilometrash, duke u bërë frezimi dhe asfaltimi i aksit rrugor. Në këtë rrugu po kryen punimet, kërkohet që drejtuesit automjeteve të tregojnë të kujdesshëm për të shmangur edhe aksidentet. Unioni Turistik Shqiptar në bashkëpunim me Shoqatën e Industrisë së Turizmit të Jugut kanë organizuar aktivitetin e përvitshëm për herë të parë këtë herë në Sarandë. Një mbrëmje festive ku në fokus ishin faktorët turistik në nivel kombëtar, të ftuar nga politika dhe artistë që i dhanë këtij eventi nota festive.
Unioni Turistik Shqiptar në bashkëpunim me Shoqatën e Industrisë së Turizmit të Jugut kanë sjellë për herë të parë në Sarandë eventin e parë kombëtar të 2022-shit. Ceremonia e 17-të, e cila u organizua me të gjithë operatorët turistik kombëtar, ishte konceptuar nga kreu I Unionit Turistik për Sarandën Arben Çipa, si një mbrëmje gala ku të pranishëm ishin deputetja Anila Denaj, ish-ministri I Turizmit dhe Mjedisit Bledi Klosi, kryebashkiaku I Sarandës Adrian Gurma, kryetari operatorëve turistik të Kosovës Baki Hoti, si dhe artistët cilët I dhanë kësaj mbrëmje nota festive me humor këngë valle. Është një aktivitet I organizuar nga Unioni Turistik Shqiptar dhe është hera e parë që vjen në Sarandë dhe për këtë dua të falenderoj organizatorët që përpos të gjithë angazhimeve dhe situatës me pandemin, ata zgjodhën Sarandën të ishin promovues të këtij aktiviteti dhe fillimit të një sezoni të ri turistik, sepse ju e dini tashmë që Saranda e kanë sfidën e saj, fillimin e sezonit turistik me mbarimin e sezonit paraardhës. Një material më të zgjeruar do të ndiqni në fund të ditarit informativ, joj me të tjera informacione. Për vitin 2021 në bashkinë e Konispolit u mbyll vetëm një biznes, ndërsa u hapën 5 të reja, kryesisht këto bar, kafe dhe fast food. Në këtë bashki, për vitin që lan pas, është bërë mbledhja e të gjitha taksave nga administratorët e bizneseve, por edhe fermerët që kanë në përdorim tokat bujqësore. Në bashkinë e Konispolit për vitin 2021 nga ana e specialistëve të zyrës së tatim taksave, u bë mbledhja e të gjitha taksave për administratorët e bizneseve dhe fermerët e zonës. Sipas specialistit Dorian Kaso, për vitin 2021 në Konispol u mbyll vetëm një biznes dhe u hapën 5 biznese të reja, shumica e të cilëve fast food dhe bar kafe. Viti 2021 qëra relativisht një vit I mirë, si në pagesa apo ashtu edhe dhe puna e Covidit na ka ndihmuar, pasi nuk kemi patur shumë raste në zonën tonë dhe kemi lëvizur më lirshëm duke I ndihmuar edhe taksa paguesit duke ju ofruar më shumë shërbime, duke I shpërndar fletët në përshpira, po ashtu dhe njerëzit kanë patur më të lehtë për të lëvizur, dhe që kështu ka qenë një vit I mbarë. Për vitin 2021 në total është mbyllur një biznes dhe janë hapur 5 të reja. Shumica atyre janë 3 janë fast food dhe 2 janë bar kafe. Me pjesën e fermerve neve I lajmërojmë në fillim të vitit brenda janarit të gjithë fermerët duke I dërguar flet njoftimin për taksat e vitit 2022, po ashtu dhe ata që janë të prapa mbetur një pakicë vogël dhe njoftojnë brenda vitit, pasi deri në fund të prillit toka është me 30% ulje. Total të ardhurat kanë qenë 85% dhe të tërë planit vjetor e 2021. Në këtë bashki administratorët e bizneseve janë taksa pagues të rregullt në të gjitha detyrimet. Vetëm 10% e tyre kanë detyrime të prapambetura, të cilat po I shlyejnë me këste. Ndërsa tani të nderuar shikues, ju ftoj të ndiqni materialin e zgjeruar që vjen nga qyteti I Sarandës, ku Unioni Turistik Shqiptar në bashkëpunim me Shoqatën e Industrisë së Turizmit të Jugut kanë organizuar aktivitetin e përvitshëm I mbajtur për herë të parë pikërisht në këtë qytet. Unioni Turistik Shqiptar në bashkëpunim me Shoqatën e Industrisë së Turizmit të Jugut kanë sjell për herë të parë në Sarandë eventin e parë kombëtar të 2022-shit. Ceremonia e 17-të, e cila u organizua me të gjithë operatorët turistik kombëtar, ishte konceptuar nga kreu I Unionit Turistik për Sarandën Arben Çipa, si një mbrëmje gala ku të pranishëm ishin deputetja Anila Denaj, ish-ministri I Turizmit dhe Mjedisit Bledi Klosi, kryebashkiaku I Sarandës Adrian Gurma, kryetari operatorëve turistik të Kosovës Baki Hoti, si dhe artistët cilët I dhanë kësaj mbrëmje nota festive me humor këngë valle. Misioni ynë është një mision me të vërtetë shumë fisnik, por në raste të tilla janë të veçanta. Unë kam kohë edhe vite të të vërtetën, jam shumë I përur para publikut, por zakonisht kam vite që jam darguar nga një moment nga jo marrëdhënia, kur ti tregon dhe të tjerët hanë. Që do të thotë, kur unë flasë, ju do të vini pirunët, kur unë flasë, do të më shikoni mua, kështë artirën. I pari moment turistik me kemi me turizmin, e kam ndeshme në trakjasë. Për kishë një alamet hoteli, o të kënaqe I syri, një lëndin e bukur atje, në fund të gardit, dy lopë,
Një rahë me cisë më të madhe se tjetëra. Primos! O, kënaqa me thëndë vërdet farë bravo e qoftë, por për para me erdi kamarjeri në soli 2-3 vesë të skuqura, një cov djallë, për shantar, që ashtu si përse mine, i darë bubu, po deshe ma si dhe tekur. E është kriva ty me i bëtë kjumë, është qarë të bje. Shikoj e lokën, të është që ua, qa kjumë shti. Në po, për te a gardit, kalon e dy veta me bicikleta dhe me kesh, në sa kese. E dhe unë ati pofta, po e lere o madrit, ku sheti nga ja nga lushnja nga ferati. Po pse? Po vënë o marin pesh rezervati u angopin ata nga ori pumi. Ta shi po shni ata në rrë? Po të gjo kone se ti që është për me revesh. Marin ata pesh nga këtë rezervati dhe e fusi në në të. Ata i thonë ea se pesh për i në qatë, i marin të kapsula dinamit i vërvisi në atje, bum, bëndeti dhe dali këtë rezervati nga poshti. E me revesh, jo i thashin. Po shta marrë shvesho, ma rrite ti hiqja sigur din. Pse i thonë, po këtë tre ditë që pijë qumë shprur, po shkon nga po të gardi e dhe tua po hiqja. Fokus kishte faktorët turistik në nivel kombëtar, si dhe bashkëpunimin midis tyre për të arritur këtë vit një sezon më të suksesshëm turistik. Saranda këtë vit, sipas kryetarit Gurma, arriti në shifra një numër më të madh se 550.000 vizitor, shifër kjo që pritet të tejkalohet për këtë sezon që vjen. Është një aktivitet i organizuar nga Unioni Turistik Shqiptar dhe është hera e parë që vjen në Sarandë dhe për këtë dua të falenderoj organizatorët që përpos të gjitha angazhimeve dhe situatës me pandemin, ata zgjodhën Sarandën të ishin promovues të këtij aktiviteti dhe fillimit të një sezoni të ri turistik. Sepse ju e dini tashmë që Saranda e kanë sfidën e saj, fillimin e sezonit turistik me mbarimin e sezonit paraardhës. Është sfida e Bashkisë Sarandë, është sfida e gjithë operatorëve që ofrojnë biznese turistike në territorin e bashkisë sonë, që me mbarimin e një sezoni turistik, aty fillon edhe starti edhe suksesi i sezonit të ardhshëm. Ne jemi afër shifrave të vitit 2019, afër 750-800.000 turist për vitin 2021. Bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Kosovës është në rritje fale dhe marrëveshjeve që bëhen me Unionin e Turizmit, është shprehur kryetari i Unionit të Turizmit të Kosovës Baki Hoti. A i ka pohuar gjithashtu se synohet që fluksi i vizitorve në të dy vendet të vi në rritje. Bashkëpunimi është në rritje sipër, gjithmonë ka qenë, por tashmë në të gjitha, unë po flasë për pjesën e turizmit, është fantastik. Ne kemi edhe marveshje me Unionin e Turizmit të Shqipërisë, pra jemi partner dhe bashkëpunojmë në projekte të ndryshme të cilat janë ndërkufitare, por njëkohësisht edhe në projekte të cilat synojmë që të arrisim fluksin e numrit të vizitorve nga të dy anët, pra edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Ne po mundohemi bashkarisht që sa më shumë të sjellim turist nga Shqipëria në Kosovë, por njëkohësisht edhe nga Kosova në Shqipëri, siç e dini edhe ju, edhe në kohën e pandemisë, fluksi më i madh i vizitorëve në Shqipëri ka qenë nga Kosova. Sipas kryetarit të shoqatës së industrisë së turizmit Sarandar Bençipa, takimet e tilla tregojnë se operatorët janë të bashkuar dhe kanë krijuar sistemin e duhur për të konsoliduar shërbimet në nivel kombëtar. Është një aktivitet i cili i dedikohet të gjithë faktorëve të industrisë së turizmit në nivel kombëtar, siç e përmenda, dhe kjo na takon ne. Padyshim kemi të ftuar nga fusha politike, të cilët ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në turizmin shqiptar, të ftuar artistë, të cilët do të bëjnë pjesë të kësaj mbrëmje, dhe padyshim spektakli i cili është përgatitur për sot ka ruajtur disa surpriza dhe padyshim edhe me shoqërimin e certifikimit të disa subjekteve si subjektet më të vlerësuara në shërbimet e tyre për gjatë vitit 2021. Është një takim i cili në përgjithësi organizohet në Tiranë apo në Durrës dhe si vjet u zhvendos në Sarandë dhe mendoj se ky është një fillim i mirë për vazhdimësinë e kësaj traditë edhe në qytete të tjera turistike. Nuk dua të haroj fakti se është një moment ku vetë një vlerësim i sakt, i drejt dhe i qartë se operatorët në përgjithësi janë të bashkuar dhe kanë krijuar një sistem network
për të konsoliduar gjithashtu shërbimet tona në nivel kombëtar dhe padyshim për të përballuar, le të themi, ato kërkesa të cilat lidhen me gjuhën e turizmit. Dhe në rast se nuk do të funksionoj kështu, atëherë edhe një destinacion turistik si punë e Shqipërisë, një destinacion i ri, nuk do të mundet të funksionoj dhe të konkuroj përballë rajoneve tjera. Aktiviteti u shoqëruar me shpërndarjen e certifikatave për subjektet më të vlerësuara për shërbimin cilësor që ofrojnë. Kemi përfunduar këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi duke ju uruar shikim të këndshëm të programeve në vit.